Reshjet e dendura të shiut që kanë shoqëruar gjithë qarkun e Durrësit për gjatë ditëve të fundit kanë risjell rëshqitje të dherave në Kodur Curila, duke rikthyer situatën e njohur këtu. Për pasoj, mësohet se është bllokuar aksi Durrës Curila dhe janë krijuar rallë të gjata mjetesh. Dherat kanë filluar të rëshqasin gjatë orëve të para, por me intensitet janë shfaqur në mëngjes. Autobusi i linjës mësohet se është detyruar të kthehet në rrugë. Dherat e rëna në Kodër shihet se kanë përfunduar në të gjithë gjatësinë e rrugës. Kjo gjendje krijohet sa herë qyteti përfshihet nga moti i keq me rreshje shiu, çka sjell rëshqitje të dherave në Kodër. Për të normalizuar situatën, janë angazhuar punonjësit e ndërmarrjes rruga me mjetet e rënda, me qëllim largimin e dherave nga rruga dhe rikthimin e lëvizjeve të automjeteve në normalitet. Në munges të një investimi afatgjat, erozioni në këtë pjesë të Kodrës është i përvitshëm kryesisht gjatë së dimrit. Në qershor të vitit 2014, Ministria e Mjedisit përmes një fondi me vlerë 2.3 milion euro nisi rehabilitimin e Kodrës, por që nuk zgjidhi problemin përfundimtar.